Miqë të emisionit të nëzash, momenti për intervistën e radhës dhe kemi knasin që për mes lidhjes me Skype tëftuar në emision e kemi një nga këngëtarët më të shuara dhe e cila për 21 vite karierë ka lënë gjurmë në skenën tonë muzikore. Bëhet fjalë për Angela Peristerin. Angela, nëse po na dëgjon, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Faleminderit shumë për ftesën. Është knasi e veçantë që të kemi pas një kohe shumë gjatë, po besoj. Po, kohë gjatë, se faktikisht nuk është se kam dalë dhe shumë një intervista këto dy vjeçare në fundit. Në pamundësi që të kemi këtu në studio dhe të kemi në Prishtinë, realizuam intervistën për me Skype, kështu që të falenderojmë shumë për kohën, tha dhe Arbri që në 21 vite karierë ke realizu mjaftë shumë projekte, shumë suksese në karierë që jemi gëzu gjithave bashk me ty, por kësa i radhe po e nisim bisedën me projektet e fundit, ka pak dit që ke promovu, ke lansu dy projekte në bashkëpunim me Steve, Nëndër dhe pa. Morena. Si po pritën këto projekte, sa e kënaqur me finalizimin e tyre personalisht? Për para këtyre të dyjave kisha dhe një këngë shumë bukur me Labino Tahirin. Po, që do të flasim edhe për ta, natyrisht. Por të treja projektin e pritur shumë mirë, janë bashkëpunime të treja. Edhe më pëlqen që janë pritur shumë mirë nga njerëzit, sepse për mua janë tre këngë shumë bukura, tre këngë shpirti. Dhe kam shumë dëshirë që dhe rinia e sotme të pozicionohet pak të shpirti, se zakonisht më duket sikur ka pjesa është larguar pak. Angela, dy projekte që të dyja të realizuara me Steve, po flasim për projektet e fundit. Pa. Pse zgjodhe Steve? Pse pikërisht ai? Çka ka të veçantë Steve? Steve më pëlqeu shumë në e kam piketuar në këngë magjike. Ishte pjesëmarrës në këngë magjike të artistëve të rinj. Dhe kur kam dëgjuar këngën dhe zërin e Steve-it, jam impresionuar shumë. Kështu që vendosa që t'i jap një dorë, ta ndihmoj dhe pse jo të bëj dhe një duet me të, pastaj kur vajta në studio lindi dhe dueti tjetër, kur që realizuan dy këngë. Okay. Dhe mendoj që Steve është një artist që duhet mbështetur dhe duhet që të gjitha njohin, sepse është një djalë vërtet shumë i talentuar. Je një artist e cilës natyrisht që asnjë artist tjetër nuk i thotë jo për bashkëpunime dhe bashkëpunimet që ke sjell deri tash kanë qenë shumë të këndshme dhe shumë të qelluara në fakt. Përmend edhe bashkëpunimin me Labinot Tahirin, një këngë shumë e bukur, e realizuar shumë bukur. Si ishte bashkëpunimi me Labin? Faktikisht kisha shumë dëshirë të bëj një bashkëpunim me Labin shumë kohë. Kështu që më vjen shumë mirë që ky projekt u realizua. Sigurisht që Labi është një këngëtar një kalibër shumë të lartë dhe unë më pëlqen pafund, kështu që ndihem dhe unë e privilegjuar që kisha një duet me Labino Tahirin. Është një këngë që do ta mbaj aty në arkivën time dhe do të dëgjoj gjithmonë me kënaqësi. 21 vite karrierë, treguam që ka pas shumë projekte, shumë suksese ndër vite bashkë me to, por tregona personalisht si e kishe cilësu këto dy dekada në muzikë. I cilëson të mirat, pështirat, sukseshme, ke marrat, sa ke dhëmë për muzikën? Unë faktikisht besoj që nuk ka të mira pa pasur të vështira. Natyrisht. Kështu që sigurisht që ka pasur edhe momente të vështira, por ka pasur edhe momente shumë të suksesshme. Kështu që jam shumë e lumtur me ecurin time gjatë këtyre dy dekadave dhe shpresoj që të shkoj sa më shumë në ngritje. Ke pas një pauzë, Angela, hiq më pak se 7 vite. Ike në Greqi, tregona pak për këtë përvojë, për këtë për atë kohë. Ka qenë një pauzë nga tregu shqiptar, jo nga muzika. Thjesht unë vazhdova të merrem me muzikë në tregun e shtetit fqinë në Greqi. Dhe kam kënduar atje për 7 vjetë, ndoshta kam kënduar edhe shumë më shumë se çdo këndoj këtu, sepse këndonim për ditë. Okay. Kam punuar me emrat më të mdhenjë të muzikës greke dhe më të shquar dhe sigurisht që jam shumë e lumtur për këtë eksperiencë, sepse është një eksperiencë që më ka mësuar shumë dhe më ka formuar shumë edhe vokalisht dhe artistikisht. Kështu që është një eksperiencë që sigurisht nuk do ta ndroja absolutisht asnjëherë në jetë. Bashkëpunimi me Capital Tin dhe Mandin ka qenë një bashkëpunim shumë i bukur që është sjell para 6 muajsh në Mosgaboj. Si ishte bashkëpunimi me Capital Tin? Faktikisht ajo këngë është bërë shumë papritur, sepse është këngë që Irkenci më dërgoi mua dhe më tha të kam bërë një këngë verore. Unë duke e dëgjuar mendova që do shkonte shumë mirë duet me Capital T dhe pastaj vendosëm që të marrim edhe Mandin dhe sigurisht që doli një kombinim i papritur nga njerëzit, por shumë i suksesshëm dhe kënga sigurisht që është bërë hit dhe ka marrë për masa edhe
në Europë dhe në Ballkan, jo vetëm në Shqipëri, kështu që jam shumë e lumtur për të bashkëpunim. Kapitali është një djalë shumë i kulturuar, shumë i edukuar dhe shumë i sjellshëm dhe një artist i përkryer, kështu që sigurisht jam shumë e lumtur që bashkëpunova me të. Gjithashtu dhe Mandi dihet që ka audiencat e vet që ka shumë njerëz që vdesin për Mandi, për zërin e Mandit, ka një zë fantastik dhe ky kombinim ishte për mendimin tim shumë i arritur. Angela, kur bashkëpunon me një artist të kalibrit si Kapital Ti dhe Mandi dhe kanga rezulton të jetë suksesshme, normalisht që hap rrugën edhe për një bashkëpunim tjetër. Keni bisedu, jeni të diskuturat një bashkëpunimi tjetër të mundshëm? Në atë moment diskutuam pak me Kapitalin për një duet ndoshta të radhës. Pastaj dolën përpara materiale tjera, këngë tjera dhe e kemi lënë pak kështu si pezull. Ndoshta në një moment të dytë kur të jetë mundësia edhe mund të vi një bashkëpunim i ri. Momenti i dytë verës? Nuk e di, të them të drejtën nuk di asgjë fare për këtë verë. Nuk kam asnjë plan. Okej. Me sa tregove nuk je tip që bën plane, edhe kryesisht bashkëpunimet po thua që kanë qenë pak a shumë spontane, jo të ideuara më parë. Pse je kësi tipi, Angela? I donë më shumë gjëra që rrjedhin prej spontanes, që janë më të natyrshme? Po, mendoj që spontania gjithmonë më e bukur, edhe më ka rezultuar gjatë gjithë karrierës time që gjërat spontane kanë dalë gjithmonë më të bukura. Kështu që, okej, ndonjëherë edhe bëjmë plane, që se nuk mund të rrim totalisht pa plane. Po. Por rezulton që këto spontane gjithmonë dalin më të bukura, edhe hitet më të mëdha që kam gjitha janë spontane, kështu që le t'ja lëm spontanisht fati të shikojmë se cilë do jetë hiti kësaj vere. Na në Kosovë themi tu po atu bo, kështu që po më duket edhe ty të paska jetë mbarë me këtë metodë. Edhe ne në Shqipëri kështu themi, të patu bërë. Në vitin 2004 ke sjellë albumin me titull Për ju, kurse në vitin që lam pas, një EP me titull në Tiranë. Sa je e kënaqur me këto dy pasaporta, një farë forme që i ke sjellë në karrierën tënde, dhe a je duke punu për një album të radhës? Jam shumë e lumtur edhe për albumin e parë, edhe për EP-n e dytë, sepse kam bashkëpunuar me emra shumë të mirë të muzikës shqiptare, siç është Armen Erzhebagiqi dhe Darko Dimitrov. Sigurisht që në këtë EP dhe unë kisha një vlerë, sepse disa nga këngët i kompozova dhe i shkruajta vetë. Kështu që isha vërtet shumë e lumtur. Kjo EP u shoqërua me një koncert recital tek opera dhe baleti këtu në Tiranë, te Teatri Operës Baletit. Pati shumë sukses dhe jam shumë e lumtur për arritjet e tilla, sepse janë vërtet arritje artistike që më kënaqin shpirtin. Ne artistët shqiptarë sigurisht që jemi shumë të lumtur kur këndojmë edhe nëpër dasma, edhe nëpër klube, edhe nëpër pabe, po kur ti realizon një koncert tënd recital, është një gjë tjetër dhe një ndjesi tjetër. Kështu që sigurisht mendoj që dua të bëj edhe një album tjetër, nuk e di se kur, sepse akoma nuk e kam nisur punës. Dhe ta kemi edhe atë në CV-n time, pse jo, mos jetë vetëm i tretë i vërteti, por të vazhdojnë të ndjekin edhe albume tjera. Angela, për dy dekada karrierë, a ja u ke bërgjë publiku dhe fansave një koncert madhështor? Se zakonisht këngëtarët, kur kalojnë dekadën e dytë, koncentrohen dhe përkushtohen që me osjell publiku të në një koncert me këngët më të mira që i kam pasë ndër vite. Po, unë i kam bërë dy, i kam bërë një tek kisha ortodokse dhe një tek opera dhe baleti, por do doja shumë që të bëja dhe një koncert madh tek Pallati Kongreseve, jam duke e menduar, ndoshta do të vi në vitet në vazhdim, vitin tjetër ose një vit më vonë, sepse sa po e bëra vjet koncertin e fundit, kështu që duhet që të përgatitem më mirë, sjell këngë dhe materiale të reja, që dhe publiku të vitë të dëgjoj diçka më të bukur dhe më të re. Ata që e duan muzikën e mirëfillt shqiptare dhe interpretimet live e din që kudo që është Angela, ka fest, ka gjithçka të bukur. Tregoj edhe Arbri që në fakt pyeti kur do të jetë koncerti i radhës, por e kujtojmë këto edhe performancën edhe përfaqësimin tënd që kishe për Shqipërinë në Eurovision, si e kujton atë periudhë dhe sa je i kënaqur me përfaqësimin që e ke bërë atje. Pavarësisht se ajo periudhë ka qenë shumë e vështirë për shkak të Covidit, edhe unë nuk e kam shijuar Eurovisionin si gjithë këngëtarët e tjerë, sepse kemi pas shumë masa, kështu që unë nuk bëra dot turet, nuk bëra dot Eurovision Village, nuk bëra asgjë, më pak fjalë shkoja me një mask, këndoja, bëja prova dhe ikja. Dhe nuk munda dot të njohë edhe shumë këngëtar atje. Megjithatë, ka qenë një eksperiencë e papërsërishme për mua, një eksperiencë shumë e bukur. Sigurisht që ka ankth dhe përgjegjësi
sepse ti përfaqëson një shtet dhe jo vetëm veten tënde. Mendoj që është një nga performancat më të bukura që kam, mendoj që e bëra Yzmetin shumë asaj këngë, të maksimum, dhe mendoj që njerëzit e kanë parë këtë dhe e kanë vlerësuar, sepse kanë pasur shumë shumë mesazhe pozitive për performancën time në Eurovision. Ai ka qenë një vit me këngë shumë të bukura, fatkeqësisht për mua, kështu që unë pozicionova në vendin e 21, po nuk jam pishman fare, sepse ka qenë një vit aq i fortë sa rrezikonim dhe të futeshim në finale. Kështu që thjesht fakti që unë arrita të jem në finale për mua ishte një arritje shumë e madhe dhe njerëzit sigurisht që e pritën këngën shumë shumë mirë, ka pas shumë pak kritika dhe përgjithsisht komentet kanë qenë shumë pozitive dhe mbështetja ka qenë shumë e madhe. Dhe më që po mbije rasti sepse unë pa shumë shumë vonë disa mesazhe në Instagramin tim nga që ishte bllokuar nga mesazhet e shumta. Dua të falenderoj shumë gjithë popullin e Kosovës dhe diasporës për mbështetjen që më ka dhënë, dhe gjithashtu të gjithë artistët e Kosovës, sepse parë që gjithë më kishin mbështetur pafund dhe nuk u ka rënë rasti të falenderoj akoma, ju falenderoj nga zemra. Faleminderit edhe ty për këtë përshëndetje dhe falënderim. Do e jetoje sërish këtë emocion po tipe i rasti ta përfaqësoje sërish Shqipërinë në Eurovision? Po, do ta përjetoja. Tani mendoj që jam qetësuar pak nga ai fluks i madh i punës të Eurovisionit, por do ta mendoja pak më mirë, ndoshta do zgjidha një këngë nga ato që unë di ti godas dhe ti këndoj shumë mirë. Sepse herën e parë kënga ishte vërtet e bukur, por e pam më shumë me këtë syrin që ti përshtateshim pak Eurovisionit. Unë mendoj që këngëtarët duhet të shkojnë me këngë që vërtet ati i rrin shumë mirë. Unë di që për balada jam shumë e mirë, që duhet të shkoj besoj me një balad shumë të fuqishme dhe nga ato interpretativet dhe të ndjeshmet që unë di të sjell shumë mirë në publik. Angela, pjesëmarrja në Eurovision t'jep edhe mundësinë për me kriju connections, me kriju lidhje me këngëtarët dhe vendeve tjera. A ki kriju një till edhe a jenë diskutimet paktën me bo një bashkëpunim, është një mundësi e mirë. Me ndonjërin për tyre. I vetëmi që kam lidhje shumë të mira është John Tears, duke qënë se është edhe shqiptari Kosovës. Që përfaqësoi Zvicrën në kohën kur ishte në pjesë. Po, dhe në atë periudhë me Johnin jam takuar, se siç u thash dhe më përpara, unë nuk isha mundësi fare të njihja këngëtar në Eurovision, nga që ishim gjithkohës larg njëri tjetrit. Kështu që unë vetëm Maneskinët kam njohur që i takoja ndonjëherë rastësisht jashtë te cigaria. Ndër vite ata ishim që pinim cigare në Eurovision. Ndër vite kë e konsideron projektin më të suksesshëm tëndin, që ndoshta e cilëson edhe më të bukur nga ana jote, që është prit shumë mirë, që është vlerësuar sa ti ke dashur prej njerëzve. Cili do të mbetet ndoshta projekti ikon i Angela Peristerit deri tash? Unë projekte kam pasur shumë, edhe projekte të suksesshme kam pasur shumë, por njëra është kënga që nuk do vdes kur, ishe mbret. Ishe mbret. Angela. Që vazhdon edhe sot, edhe mbas 20 vjetësh, njerëzit ta kërkojnë dhe ta këndojnë. Edhe ta dëgjojnë me emocionin e njëjtë. Më bën përshtypje dhe moshat e reja ku e din atë këngë, po nëse. Patjetër, këngët e mëdha nuk vdesin kur. Angela, me çka nuk bën kompromis kur në muzikë? Për çfarë nuk bëj kur kompromis? Nuk do të këndoja besoj kur këngë të cilat nuk do të më pëlqenin dhe nuk do të bëja kur me zor një duet ose nuk do t'i lutesha dikujt për një këngë, nëse më thon një këngëtar nuk do t'i lutesha për një duet, nuk do isha lëpirëse. E kuptoj. Kush është këngëtari ose këngëtarja që realisht e ke muzë ose e ke dëshirë të paktën me pas një këngë me to? Unë nuk kam muzë. Zakonisht mundohem të jem vetë vetja dhe nuk është të frymëzohem shumë nga këngëtarë, shqiptarë të huaj. Por e kam shprehur edhe më përpara që janë disa këngëtarë që do kisha qejf të kisha një duet. Unë vlerësoj shumë Elvana Gjatën. Okej. Është një këngëtare që për mua ka ditur të mbaj edhe famën e saj dhe imazhin e saj dhe talentin sigurisht që nuk ja vë askush në diskutim dhe zërin. Kështu që është një këngëtare që për mua ka shumë vlera. Pastaj është diva e muzikës shqiptare Aurela Gaçe dhe sigurisht Flor Mumajesi. Ka shumë tani se nuk dua që të lënda njërin pa thënë, po ka shumë këngëtarë që të vlerësojnë Shqipëri. Me qenë se këto dy projektet e fundit janë publiku njëtën ko, nuk e di nëse je duke punu diçka tjetër dhe pritet të publikohet kësa e radhe, qka përpën Angela momentalisht në muzikë?
Momentalisht, sa po publikova dy këngë të reja dhe po merre më shumë me promovimin e tyre. Nuk e di nëse do nxjerr një këngë tjetër tani shpejt, ndoshta do nxjerr vetëm një këngë në ver, kam menduar, sipas planeve të mia që gjithmonë prishen. Por nuk kam ndonjë plan madhor, le të themi që ose ndërkombëtar, jo. Plan zakonshëm. Sigurisht vera po afrohen, koncertet do të jenë të panumërta, kështu që po bëhesh gati sigurisht për to. Po. Koncertet gjithmonë janë të panumërta, kështu që unë i falenderoj shumë njerëzve që vinë, më dëgjojnë dhe më preferojnë. Dhe edhe këtë verë do të jemi shumë të ngarkuar si çdo vit tjetër. Angela, po falenderojmë shumë për kohën dhe gatishmërinë me qenë pjesë e misionit të nza në Radio Televizionin Publik Kosovës edhe që ndapi gjitha këto detaje me shikues tanë. Unë sinqerisht duhet të falenderu për zemërsisht. Ju falenderoj nga zemra për ftesa, në gjithmonë një kënaqësi, bësh intervista kaq të bukura dhe sigurisht me personazhe kaq të mirë sa jeni ju të dy. Unë ju falenderoj nga zemra dhe gjithmonë në çdo rast që do keni nevojë për mua, unë jam këtu. Falenderojmë shumë Angela për ëmbëlsinë dhe për afërsinë që e ke gjithmonë. Të përshëndesim dhe të përqafojmë shumë nga Prishtina. Faleminderit, ju përshëndes shumë. Mirupafshim. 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 Ishim bashkë në një intervist për me Skype me artistën e njohur Angela Peristeri, ndërsa vetëm pas pak do t'jeni me rubrikën 7 dhe tëftuarin e radhës për sonte.